Përshëndetje fëmijë të dashur, në shpresën se jeni mirë, sot po mbajmë mësimin në distancë nga lënda e gjuhës shqipe. Pra sot do të shkruajmë tekste sipas figurave dhe do të bazohemi në librin bazë të gramatikës, pra faqen 175, për të cilat unë ftoj që të merrni afër dhe të fillojmë me mësimin. Para se të fillojmë, unë tregova se çfarë duhet të keni afër. Pra duhet të keni librin e gjuhës shqipe. Faqen 175, letorën me lapsin dhe elementet e zakonshme të cilat gjithmonë i kërkojmë nga ju në mënyrë që të jemi sa më të kujdesshëm dhe më të përgatitur. Pra e kemi edhe ikonët, e kemi e njëri kujtem, çka është teksti? Ne e dim që teksti është një shkrim të cilin e shkruajmë, e lexojmë dhe e kuptojmë. Pra, teksti është shkrimi cili shkruhet, lexohet dhe kuptohet. Por tekstet dallojnë nga njëri tjetrit? Sigurisht që po. Tekstet dallojnë sipas gjatësisë që kanë, disa janë më të gjatë, disa janë më të shkurtër, sipas mënyrës që shkruhen dhe sipas qëllimit për të cilën shkruhen. Pra, kjo është ajo se si dallojnë tekstet ndërmjet vete. Dy lloje të teksteve, kemi tekste letrare dhe tekste jo letrare. Tekstet letrare janë ato të cilat zakonisht ne i gjejmë nëpër libra tanë, të cilat janë poezit, gjegjezat, tregimet, romanet, prallat e tjerë. Kurse tekste jo letrare janë ato të cilat janë si burime shtesë, të cilat edhe ne i përdorim zakonisht, kur duam të hulumtojmë më shumë. Pra janë intervistat, në librat shkencor, artikujt e gazetave, e tjerë. Po të saj që kuptove mjaft mirë llojet e teksteve se si ndahen. Kalojmë pak te përmbajtja ose struktura e teksteve. Tregimi ose një tekst ka ndërtimin e caktuar. Ai përbëhet nga hyrja, zhvillimi dhe mbyllja. Tek hyrja, zakonisht paraqiten personazhet, koha, vendi ku ndodh ngjarja. Pra, kur fillojmë të shkruajmë një tekst, çfarë do që është? Fillimisht duhet të fillojmë nga hyrja, në të cilën duhet të paraqesim personazhet, kohën dhe vendin. Pastaj, pjesa kryesore është pjesa e zhvillimit, ku gjatë zhvillimit të tregimit tregohet se çfarë ndodh dhe cila është pjesa më e gjatë. Ajo zakonisht ka përshkrime, pra përshkruan vendin, përshkruan personazhet, situata të papritura dhe tregohen sjelljet dhe veprimet e personazheve, se si bashkëveprojnë ata e tjerë. Pra, të kjo pjesë zakonisht tregohet ose shkruhet e gjitha ajo pjesa më e rëndësishme e secili tekst. Dhe fundit është mbyllja, ku tek mbyllja tregohet si përfundon gjarja. Pra, këtu e shkruajmë për mbylljen e tekstit. Tani le të kalojmë pak tek librat. Ju po e shihni disa figura ku aty po kërkohet që të shkruani tekstin sipas atyre. Unë e kam marrur një tekst tjetër, por vetëm që t'ua qartësoj juve më lehtë, atë mund ta plotësoni edhe vetë ju. Shkruajmë tekst sipas figurës. Pra hapi i parë që duhet të bëjmë është sigurisht titulli, por vendosim emrin të personazhit dhe du të shkruajmë vendin e ngjarjes. Kam paraqitur një figurë këtu, po e shohim një vajzë. Çfarë po bën vajza? Po e shohim që është duke pastruar ose duke fshirë duart. Dhe vendi ku është? Vendi është në banjo. Tani ta shohim si e kemi quajtur këtë vajzë. Pa është tek pjesa e fillimit. Një ditë Elena, pasi u kthye nga shkolla, mësuesja ju dha detyrat të shtëpisë që të vizatonin diellin. Ajo mezi priste të bënte detyrat dhe me një herë shkoj në banjë dhe pastroj duart. Pra, kemi vendosur tri pika. Në këtë pjesë, ne kemi treguar emrin, kohën dhe vendin. Tani le të kalojmë te zhvillimi ose pjesa kryesore.
I kem ju dy fotografi. Ta shohim se si e kanë krijuarën në këtë tekst në bazë të fotografive. Elena ishte shumë e uritur, por nga gëzimi që kishte për të vizatuar, vetëm ulë në tavolinë pa mbaruar ushqimin. Më mirë ta mbaroj vizatimin, se sa ushqimin, tha ajo. Kështu vrapoj, filloj të vizatoj diellin, por nga lodhja që kishte, gjithë rrobat dhe dhoma e saj humbushën me ngjyrë. Ajo i friksua se ç'kishte bërë dhe la vizatimin për më vonë. Pra këtu e kemi treguar gjarjen kryesore, personazhe dhe primet e saj. Po e shohim që Elena fillimisht ka vizatuar pa ngrën ushqimin dhe më pas është përlyer e tëra. Ta shohim se çfarë ka ndodhur në fund. Pra te fundi, kështu, ajo shkoi prapë në banjo, pastroi duart dhe fshiu dhomën e saj. Më mirë të ushqeje më parë e mandej i bëj detyrat, sepse pangran më dhidhin edhe duart. Ullë që të hante dhe çdo ditë vepran të njësaj. Pra ne kemi edhe fundin, përshkak se Elena ka qenë shumë e lodhur dhe pangran ka pas dridhjet të duarve, pra ndaj nuk ka pasur mundësi që të vizatante dhe është përlyer e tëra. Në këtë formë, ne mund të shkruajmë tekste si pas figurës, tani do t'ju prezentoj edhe me detyrat e shtëpis, ku do të shkruash këto fjalë. Gara, parku, guri, shokët, i ke këto fjalë, dhe me këto katër fjalë, të cilat janë si fjalë kyçe, ti do të formosh një tekst duke përdorur këto. Dhe detyra tjetër është duhet të plotësosh gjuhën shqipe në faqen 175 sipas sozimeve dhe shembujve që i morëm nga teksti dhe shkrimi më lart. Pra, fëmijë të dashur, kjo është ajo që kemi përgatitur për ju. Shpresoj që tani nuk e ke problem që ti përfundosh detyrat. Ju falenderoj shumë për momentin dhe ju përshëndes. Miropafshim.